Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi pranon që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë të nisë përpara zgjedhjeve të parakoshme. Burime të gazetës Koaditore bën të ditur se një ofertë nga diplomati i lartë në zyrën e krye diplomatë së BE-s e në këto bisedime. Robert Cooper ka bindur edhe qeverinë e Kosovës që dialogu të fillojë përpara se të mbahen zgjedhjet e parakoshme. Edhe Serbia e ka shprehur qëndrimin në favor të nisjes së dialogut sa më shpejt që të jetë e mundur. Oferta të cilën Kuper e ka dorzuar personalisht ditë më parë në Prishtin dhe Beograd, është që përfajsues nga të dy avendet të ken një takim të përbashkët, ku do të flasin për qështjen e të zhdukurve. Në takim si që kanë shpjeguar burimet, Bruxelli nuk ka kërkuar që të marrin pjes liderët, por gjithsesi ka kërkuar që delegacioneve nga të dy avendet të pri një zyrtari afert me Kryeministrin e Kosovës dhe një zyrtari afert me Presidentin e Serbis Tadic. Burimet e gazetës kanë thënë se Kryeministri tha që i planifikon që në kuadrë të delegacionit Kosovar të dërgoj në takim Komisionin Qeveritar për Personat e Shdukur, dërsa ende po mendon për zyrtari në afer të ti që Bruxellia ka kërkuar si kryesues delegacioni. Tha që nuk është interesuar që kryesuesi i delegacionit të ketë profil politik, edhe pse ka mundësi që të jetë ndonjëri nga këshiltarët e ti.